Do të shkojmë një herë te Zoti Hoxha për të komentuar në fakt të dyja akset rrugore që korrespondentët e Top Channel raportuan, fillimisht me Elbasanin. Ku qëndron problemi me sinjalistikën sipas jush, Zoti Hoxha? Shiko, para se të flasim për sinjalistikën, do të thosha që gazetarët e përmbledhur mirë gjendjen e sigurisë rrugore në rrugët tona. Do të thosha që ajo që mua më shqetëson në sepse ne nuk kemi një ende analizat mirëfillta të thelluara shkencore. Ne flasim gjërat për cipta. Unë i falenderoj që bëni këtë emision, po ky është informacion informativ. Ka nevoj për informacionet të thelluara ku gjërat të dalin konkluzione me të vërtet të sakta. Sinjalistika tek ne është një ndër problemet më kryesore, pra masat parandaluse nuk i trajton askush. Ne marrim, diskutojmë kur vdes një njeri dhe fatkeqësia se ne trajtojmë atë si numerike. Ai është jetë njeriu faktikisht dhe kur jemi sinjalistika thotë 134 veta, 120 veta, 98 veta, po këta janë jetë njerëzish, është shumë të shtrenjtë për ne. Kjo do të thosh është fatkeqësi. Pra ky lloj mënyrë të menduarit. E parë dhe e dyta kërkohet një mendim që do të ndryshoj mendimi nga kryeministri dhe deri poshtë. Të gjithë do të mendojnë ndryshe. Jemi në një mendim të gabuar. Si duhet të mendojmë ndryshe, Zoti Hoxha? Ja u shpjegoj. Udhëqja jon mendon që siguria rrugore bëhet me policë dhe me makina me radar. Kjo nuk është vërtet. Ne duhet të ndryshojmë mendimin. Ne du të shohim masat parandaluse. Pra, janë masat parandaluse, janë masat zbatuse, në fund fare janë ndëshkimet. Ne fillojmë nga ndëshkimet. Pra, ne nuk vendosim si janë listik rrugore. Ne duhet një të bëjmë studim. Pa marrë qytetin e Tiranës, që pa të rishë një fëmirë, ka shumë shkolla këtu që derën kryesore e kanë tret në rrugë. Dhe askush nuk gap një derën nga mrapa. Shkolla një vitë janari. Për shumë, ka mundësi të hapi një derë nga mrapa. Pse të ke derën parë që të jetë derën në rrugë të vritë e njerëzit? Në këtonë, mora këtë shkollë, dhe ka shkolla plot, që duen parë me i grupune, duen hapë dyrë nga anë tjetër. Absolutisht. Do t'i flasim të gjitha këto hap pas hapi, përse i përket kësaj tema të gjërë, por le të ndalemi fillimisht tek akset nacionale të cilat rezultojnë më problematiket dhe akset që në fakt vrasin njerëz. Cilat janë ato si pas jurë, Zoti Hoxha? Po, ndër të tjera, a u trajtua problemi i shpejtësisë mbi shpejtësinë e lejuar. Drejtuesi i mjetit, kur hyr në ato mjet, shikon një tabelë në fillim të rrugës që thot x kilometra në orë, 8-10 ose 90 kilometra në orë. Dhe nuk shef pa, a i hetën, bën rrugë të gjatë, nuk është në gjerë, qëfar ndodhë në shtetet e tjera, po të shpjegojnë Amerikë. Në Amerika i tabelë që thot 25 milje në orë, ose 25 milje në orë, ose 70 milje në orë. Po kjo tabelë të delë qdo 4-5 kilometra, të kujtonë që ka një shpejtësia dhe ti do të shkele, po për shkele në të ndërgjeshme, kurse shoferit e këne harron sa shpejtësia e lejuar, edhe pashtu në lëviz. Harron sepse nuk eksiston shpejtësia e tabelave si pas jush, apo jo? Po pa tjetër, se ata nuk e në vendosë këtë, janë masa për andaluse këto, unë në shof një herë më këtë të trurin, orë, 70 vësa jamë, që e më nëmëdhjetë, e që këmë nga gazë, pra ne nuk kemi masa për andaluse, e para, e dyta, ne nuk kemi masa të tjera, për shumë, se që ngriti Zonjusha në Elbasan, që aty ka një aktivitet, është një shkollë, ka një aktivitet për fëmi, aty du të ketë në relief të ngritën misi për faqin e rrugës. Pse? Sinjalizohet që ka reliefi si rrajtë në rrugës, sinjalizohet punë e shpejtësie, pra vendosë sinjalistikë shtuar, ne s'kemi sinjalistikë fare aty, ose u ka shkolla. U ka shkolla vendosët sinjalistikë në rrugë, në bisi për faqin e rrugës, sinjalistikë vertikale, pra shumëfishojnë masat, shumëfishojnë këto. Dhe një të thoshon, ata kanë të shkruar, e kanë të shkruar, kaqë milje në orë, dhe të fotografojtët me elektronikë, vjen gjoba. Pra, aji në një form të kujton që ti do kesh pasoja nëse e shkejt të regull. Kurse ne, bëmi tabel në hyret qytetit, ose për shumë dhe të thoshe që nuk ka tabel fare në hyret qytetit,
që është 40 km në orë, dhe në segmentet veçanta, ku ka shkolla, ku ka aktivitet me fmi, se fmi është nuk ka të njëtin vizion si një rritur. A i nuk e kupton se që po bënë. Ose grupë moshe dhe vjetra. Nuk e gjithë logaritës shpejtësire makines në raport me lëvizjen e tyre. Dhe nuk e kupton që ta nuk e kalojnë do të rrugën. Nuk e logaritësin do të e përrë dhe përfundojnë keq edhe u mbas një edhe. Për ndaj është domozdoshmëri. Është domozdoshmëri masat për andaluse. Pra, duke vendosur këto masat për andaluse, ne shpëtojmë jetë njerëzish. Dhe pastaj vjen masa për andaluse, masa zbatuse. Dhe në fund fare vjen gjobi. Ne themi ti gjobisim, po kë gjobit? Shqiptarë, ju me patentat, i qonë komision, ju kërë probleme social-ekonomike, pra nuk du të shojmë dhe pasojnë në gjobës, qasirë gjoba, në vëzvete. Ose dhe thonë për shumë që të shqie tutje, në regullohu në se do të vendosë makina inteligente, po mirë më vendosë makina inteligente. Po dhe parë më sinjalizohu, më mjetë 3-4 sinjale në rrugë, ose rruga, nuk të thotë që rruga ka radar. Pra, të gjitha këto si pas jurë, Zoti Hoxha, penalizojnë në shoferin, qyetarin në rastin konkret. Por, nga në tjetër, nëse do të ndalemi në ato akse rrugore të cilat janë të pandriquara, dhe sidomos pas krizës energjetike, tani më dhe akset që kishin ndriqim të instaluar, janë pandriqim. Sa burim aksidentës është kjo element? Ja, nuk, problemi është që jënë të gjithë botën, të gjithë akset rrugore janë të ndriquara me ndriquës, është e vërtet. Nuk është një në gjithë botën. Disa akse rrugore e ndryquar, disa nuk e ndryquar, sepse kjo ka një kosto. Belgjika... Por, a është burim aksidenti? Nëse e trajtojmë si fenomen? Belgjika, me mëntun, e ka bërë, është e gjithë ndryquar, për e ka bërë mbreti me lekët e ti. Pra, jo kudo, se nuk mund të arrish në zotë dhe që të ndryquash. Vetë makina ka lampat e saj, dhe është logaritur që ajo të qarkullojë në fush, në malë, në kudo, qakullon makina, nuk është në i gjë, por problemi është që ne jemi njërës edhe pa kultur, pa kultur të rrugës, dhe ndërpresim rrugën në tjeku në mushit mëndja, pra kjo nuk është normale, që ndërpreja rrugës, do të kuptojnë kemi në rrugë racionale, ku është në luar që ndërkëmsojt ndërpresim rrugën, këmsojt ndërpresim rrugën nga vjetër e në këmsorve, jo kam shfik të e unë nuk mund dodhe që, kështu që duhet regullojmë këtë mënyrë të menduarit. Mënyrë të menduarit duhet të kuptuar nga të gjithë. Duhet të kuptuar nga qytetari, duhet të kuptuar nga polici, duhet të kuptuar nga ministri, duhet të kuptuar nga drejtori përgjithshëm i policisë. Të gjithë duhet të mendojnë si duhet të bëjmë këtë punë. Pra, kjo ka një konceptim të ri. Nuk mundet që këtë bëhet me forma shtënguse, vetëm me forma shtënguse. Forma shtënguse kanë rëndësinë e tyre. Po Gjermani ka bërë një studim që janë shtet i konsoliduar. Dhe dhe që me masat forta policore, aksidentet ullin vetëm 5%. Pra nuk është se me masat forta ullin 5%. Pas luftës dytë botërore, në Gjermani kanë pas shumë probleme me shkelje dhe regullat që e këllimit rrugor, dhe ta futu një stimul. Kush raportonte, e paguanin. Edhe u futu në edukat që gjithë raportonin. Ta shë nuk i paguanin më, po u futu në edukat. Kurse ne nuk e kemi në edukat që të raportojmë, a i kalon me shpeci nëse raportojmë, ka dhe i gjithë tjetër. Se ti e raporton, vjetë tjetë ka për gjakene dhe dhe që keme modi dhe që më raporton, të modat se më tha polici që është këj numër të telefon të ka raportuar. Pra ne nuk kemi ende një polici që të ditë të tyre dhe saj. Të ruaj të dhëndat konfidencialet e aty që raporton, të mbaj anonim e qartë. Unë i kam dhe një informacione, unë i apëshëshe informacione ku shofë shkere dhe por jo pa kemë kërë kapë qytetarët mrapsh, me dhe nërë që kemë mua, unë s'kam gjemë të jetë, unë nuk t'i njofë, por ti përthu një regullë dhe mund se shpasohen në qytetarët. Pra një raportim që mund kryo edhe konflikt social më pas? Pa pa tjede, po tjede një shkart të kënë dhe problem, po e gjithë të thosh është një gjithë tjede që ne ndeshim për dit, është policia punon me 2 standarte, me 3 standarte, pra meret me makinat, që ka një targë, që ka një shofer, që e kapin, që i vë një gjopë, që i marë një lekë në ndorë, në bidorë, si që ndodhë rëndonë në Shqipëri, po ka motocikletë që akullojnë trotuar, e të në shtyllu kurizore, dhe policia shikonë e thëtë, nuk e kapë, së e se kapëti,
kam bërë dhe konflikt me policin. I thoshë, ka për këtë qytetar, që shkri që qërë në motor, në përtuat, dhe rathu shtullu në kurizore. Mirë po, qytetari në motorin tërtuar nuk që e shkele, ose biciklisa. Biciklisi është përdorosi rrugës, të gjithë përdorosi dhe rrugës, duhet të bëhet kontroll rrugor.